Një shkrim i gazetës italiane La Repubblica për emigrantët e paligjshëm që do të kapen në det nga policia italiane e më pas do të vendosen në zonën e Gjadrit në Shëngjin, ka rikthyer edhe një herë tjetër vëmendjen tek marrëveshja e firmosur në nëntor të vitit të kaluar mes kryeministrave Rama dhe Meloni. Në shkrimin e La Repubblica përdoren disa tituj mes të cilave Rama hedh poshtë Melonin apo se kampi do të jetë një dështim. Ky shkrim ka bërë që kryeministri Rama të reagojë menjëherë në rrjetin X, duke e mohuar dhënien e një interviste për gazetarin e gazetës italiane, ndërsa thotë se ka zhvilluar një bisedë me miq të ardhur nga Italia në Shqipëri. Jo, nuk ndryshova mendje dhe nuk dhash një intervistë, por nuk e kisha imagjinuar kurrë se do të përfundoja edhe një herë në kënetën e betejës politike italiane në thonjza me fjalë që nuk i thash kurrë, si do të jetë një dështim ose do të donim dalema. Nën titullin Rama hedh poshtë Melonin, në të cilin nuk e njoh fare veten. Në reagimin e tij, kreu i qeverisë shqiptare ripërsëriti edhe një herë qëndrimin e tij pro marrëveshjes. Nëse do të më duhet t'i ktheja hapat e mi 100 herë, do të bëja marrëveshjen për emigrantët me Italinë dhe me asnjë vend tjetër. E kam thënë gjithmonë se për mendimin tim është një gjë e re që do duhet të përballet me provën e realitetit. Në fund të muajit mars nisi puna për ndërtimin e kampit të refugjatëve që do të strehohen në Gjadër të Lezhës dhe pritet të jetë gati në fund të këtij viti.